skandali. Janë dhe këta të rinë të skandal. Lapa i Qori ishi pari që, unë e tre spesh në studio. Agroni, quhet i ri dhe Agroni. Se për shumë në datën nesër, pas nesër Agroni ka krijuar po krijon parti, do krijojë në datën 1. Të ka thirrë ty? Mundësia, partia quhet Mundësia. Po është një Agroni. Është janë këta të tjerë. Nëse do mendimin tim, po të jam më i sinqertë se sa çdo herë tjetër, personi vetëm që unë mendoj që vepron siç mendon dhe jeton dhe sillet siç realisht ka bindjen është Arlind Qori. Arlindi po. Un kam mendim komplet të kundërt me Arlindin përsa i takon formimit të tij. Po qartë, ideologjik. Krejtësisht të kundërt. Un mendoj që Arlindi bën gabim me idenë e tij të majtizmit, kolektivizmit, domethënë të shoqërizimit, po themi të kësaj, ndërkohë por ti e sheh atë si një por unë e shoh si një njerëz i cili është i vërtet. Problemi më i madh në politikën shqiptare është mungesa e vërtetësisë tek liderët, tek liderët politikë. E vëre Ramën pse thotë gjithmonë unë jam i vërtet, unë kshu jam, unë nxefem, jam njeri, nuk jam makinë për të kreguar idenë e vërtetësisë. Po mirë ka ky këto po kur i thot vetë sikur patjetër pra bon them e bën këtë pikërisht për të shkuar te kjo gjë që është një nga pikat e rëndësishme të politikës. Gabim Rama që i thotë të gjithë. Këtë aspekt u mendoj që Arlind Qori. Ne ka dalë edhe në podcast, ne gjithmonë në podcast do me ty. Po është domo. Del flet në podcast do na mori edhe punën mo. Na la pa po. Kështu do shkoj kjo. Do të gjitha. Kështu do shkoj kjo punë. Ke parti një njeri që do të shëmbej të gjitha gjërat. Edhe ve ato. Pa i tha bëra dhe fanelin e kombëtarës. Fanelin ai e ka bërë mo të gjitha. Vetë ato kufje tani dhe del aty, flet për të gjithë. Kërkon ta mbajë të mbyllen të na. Deri tani është deri tani është puna jon, po mund të marrë edhe një punë tjetër. Ëh? Jo, jo, i merr më të gjitha. Kështu që tani aspekti, aspekti të rinjve për mua Arlind Qorri tash, unë nuk e di sa vota do marr, nuk e di sa mund të ketë ai pushtetës, jo nuk e di, por gjithsesi më duket më i vërtetë se sa të tjerët. Dhe ka një gjë të rinjt, ylli ka shumë propagandë. Me që e thamë e lam në fillim atë pjesën e turizmit, ne po të diskutime për këtë dhëndrin e Donald Trumpit në Sazan. Po. Ky merë pjesë vërtet, apo merë në një pliko dhe i këmë shkëm për... Me sa di unë, po që bjenia ime është përgjësi nga lexime dhe ty bëhet fjalë për një konglomerat investitorësh, ku fondet kryesore i ka fondi sovran i Arabisë Saudite. Aman. Jo, Amani është hotel, është tjetër gjë, nuk ka lidhje fare. Amani është një chain hotelesh. Ata thonë Amani. Ti e di se ata një chain hotelesh i kanë dhe Montenegro kanë nga Maestrali në Shën Stefanin. Kanë Shën Stefanin, ata në Athinë, në duan në Greqi kanë Amanzoen. Po. Në Bodrum kanë një Aman tjetër, kanë një Aman në Venecia, kanë një Aman Kusheverel në Francë për momentin. Nuk e di se është duke u ndërtuar Aman Dubai dhe janë kryesisht në zonën e Azisë. Është brendi më luksoz i hoteleve. Nuk e dia do jetë Aman, po Amani nuk ka lidhje drejt për. Ne flasim për investimin. Investimi duket se financohet kryesisht nga fondi sovran i Arabisë Saudite, së bashku me këtë konglomerat investitorësh, të cilët deri tani sipas arkitektit do të ndërtojnë një hotel që duan që t'i japin në menaxhim Amanit. Amani nuk ndërton vetë. Dhe një seri vilash për zhvillim real estate-i. Ndërsa në pjesën e Zvërnecit, gjithmonë sipas asaj që tha arkitekti dhe zhvilluesi, do ketë një seri më të madhe hotelesh dhe rezidencash. Fevzi tani kemi ky është Zvërneci. Zvërneci. Bukur shumë është Zvërneci. E merr këtu? Tani Trumpi po Zvërneci ka një problem, ka një vendër këtu dhe ka një diferencë, ka një diferencë. Bulon sigurisht vendri Trump. Shiko, asnjë kompani e huaj nuk punon dot pa partner lokal. Është pamundur. Po ti lokalet do jenë dhe këtu. Po një partner lokal ti që shkon dot në hipotekë të nxjerrë kartelat e freskuara të hipotekës. Kam do kemi emision për atë, është merr më. Po atë si? Si do bëj? Se kanë bërë një gjë të. Nuk e di çka janë digitalizuar. Dhe ty të ikën për shembull, ke një kërkesë të zakonshme për të marrë një kështu unë mendoj kështu. Kërkesë të bie në Saran ta marrësh. Sazani është problem sepse procedura shtetërore do jenë të stërzgjatura siç ndodh, do ti mërzisin ata. Zvërneci me sa di unë është tokë private dhe mund zhvillohet më shpejt. Ky turizmi me dy fjalë vetëm turizmi masiv. Solli sjell vërtet mirë bën që vin po. Sjell vërtet para këtu. Absolutisht sjell. Edhe ka një paragjykim këtu që thon vin me kaq, vin me aq, çdo njeri vjen me euro, një nuk vjen njeri me nuk të fton me kaq, nuk ndoshta nuk gjet bërtitur se tani për shembull jo më lart se di unë për shembull takova një çift shumë simpatik nga Florida. Ishte në saun me kozish me mua. Pastaj befa se erdhën dy çek. Dolën ata, erdhën tre Ukrainas, dy Ukrainas. E me radhe të gjithë, dhe janë të gjithë. Në për dhe duke si kur vetëm të ne po vinë. Kjo britma e madhe, ndoshta edhe nuk duhet. Jo, në Shqipëri, jo, se nuk është ashtu se unë kam ndjek, në Shqipëri ka të gjitha komësitë të botës që po vinë, absolutisht, të gjitha. Po mirë. Problemi është absolutisht shumë mirë. E dyta, kemi akoma një turizëm të lirë, po turizmi ka gjë. Nuk ka njeri më në botë sot që i hipë në avionit dhe vjen pa e ditur ku do flejë.
Kështu që nuk mund të vinë më tepër se sa ka kapacitet, se dëgjoj që thonë do na ngelen rrugëve, por nuk ngel njerë rrugëve sot. Nuk ka budalla që të hipi avionin, të zbresë dhe mos diku të shkojë. Ka që flende jashtë plot. Po mimo ata e zgjedhin vetë, është çështje. Ne heqin këtë ashashin. Ata janë gjëra të tjera për sa. Indektar, po jo pa një përqindje janë ato vetë. Ai përqindje janë patjetër. Po në përgjithësi, o ylli tani që të jemi të sinqertë. Ti dhe unë takojmë një periudhë që na vinte turp, thoshim jemi nga Shqipëria kur dilnim jashtë në fillim viteve 90. Është kështu apo s'është kështu? Një herë nga Kina në Tiranë ne lodhëm në Zvicër lodhëm stewardesën derisa na bëri çek ajo. Çeqëdër. Pastaj kur na paqë sikur u mërzitën për çek, tha po ju vendi Franc Kafka sa si ka mundsi tha, si mund ta thoni ju këtë? Se doli ti ishit çek. Jo. Jo më jone kot, shprem kot, kështu dhe se kishit turp thoshit ti bi shqiptar. Po. Tani një po herët vitet 90. Po herët tani. Tani në fund fundit të gjithë pjesa më e madhe e njerëzve që jetojnë botë kanë një imazhin, jo imazhin e kallashnikovëve, jo imazhin e hajdutëve, kanë imazhin e një vendi të bukur që ka plazhe të bukura. Çfarë të keqe ka këtu për ne? Qartë. Kur i thua për Shqipërinë, thua keni plazhe të bukura, sepse kam parë këtë shtypin. Dhe një gjë, shtypi ndërkombëtar atë e ka bërë vetë, se dëgjoj që e bëri ky e bëri ai. Shtypi ndërkombëtar ka bërë vetë, edhe miliarda ti e përfitoi. Absolutisht. Edhe miliarda ti e përfitoi Shqipërinë. Unë kam edhe një pyetje tjetër para se të largohesh në fillim të emisionit tënd. Tani ti je një njerëz i rëndësishëm në këtë vend të në emisionin që ke me gjëra të vlera si gazetar gjithë jetën tënde, jeta e një gazetari e gjithë. Dije domethënë para ditë për dje. Sot jemi të atë dje, kur ishte kur u bë të shtunën, Big Brother, dhe gjithë Shqiptaria, në gjithë bodën shikon të Big Brother. Mirë bëte. Dhe tani, si me ndonë të ti? Ti e ndoj që këtë programë, po? Që u s'kam djegur asë njën. Jo, ma ke thënë dhe në e parë, po. Jo, s'kam djegur asë njën, nuk kam djegur. Jo, nuk e kam djegur se shumë se ka një problem. Po nuk kam djegur se nuk është një gjë që më të rejqë. E disi është kjo punë si të thua është një njeriu që si nuk e ndoqe ti për shumë finale në Champions Ligës. A i thotë e zotëri, unë s'kam lidhe me futbolin, nuk e ndjek. Së është një piesë e kuriositetit tim, nuk po them unë se e ndjek apo se ndjek. Nuk s'kam asë një loj ideje biles fare. Së është, vetëmja gjë, duke bërë scroll në Instagram, që lonë që më dalin lajme të shtypit shqiptarë, se ndjek një piesë të medjeve shqiptare që më del ky ai po dhe emrat nuk i njoh. Mbi kështyre një fjalë vetëm ju lëdën që kam një lloj miqësie se kam pasur. Pastaj dhe aty te ty, jo lutem me derën, kam thënë disa herë. Po. Disa herë, mos të më. Dhe aty ke unë? Se dhe të televizion të ndani, jepen të gjitha Osmani, këto filmat e Turqis. Të gjithë kino studiot e Turqis, kanë ardhur i kam marë Sandri. I ke dalë dhe me një tezë që Sandri, për këtë duhet mere i pandeurë, bë. Spaku dhe të kështë marë Sandri për këtë filmat e Turqia. Wow. Sandri duhet ishte marë, po duket një sishë. Tani, ti meresh me televizionet. A do të themi një gjë shumë sinqertë, televizionet mbeten ende institucionet më serioze mediatike që janë rreth rrotull. Sepse në qoftë se ti do shohësh, unë shpesh në Facebook... Se ka përbëm se këto do jenë, se programet dhe mëne. Se qëfar publikohen... Dhe fatë dhe shikohet, se përshumë... Dhe shikohet se qa shikohen shumë në mediat... Dhe shatë tosha, i bashkova të dyja, jo për të goditu Sandin dhe këtamë. Jo, po që popullë shqiptari do shumë. Gjithë popullë. Popullë shqiptari. Gjithë popullë, i duham të gjera. Me këto mërë, po pa diskutim. Po mërëve, në mos filmet e Turqis, telenovelat meksikane. Në mos brazilianet, ato indiane. Gjusma botës shumë funksionon. Në mos Big Brother i këtu, Big Brother i në, ku edhi unë, Italia, po. Një histori për të hequr, shë e nuk është në një gjëka që madhe. Edhe, dhe kur themi ne, që këtë televizion apo e televizion, prap ka një drejtor, prap ka një kërredaktor, prap ka një filter, po hape pak online-in, po arritet kuptosh do të mëse që ndodhë në botë.